nuk do të ndollë kur që të përsëritet ajo që ndollë në fakt në zedet gjash marsit, ku Zoti Berisha i bëri thirje shqiptarve të mos zvotojnë partinë demokratike, pra nuk do të ndollë kur që Gazmen Bardi të dalë një ditë dhe të bëjë thirje të mos zvotohet partia demokratike, si do që të shkoj historia dhe pse skenarit që ju thoni të pakten nga pikpamja ligjore është krejtësishtë i uh, pamundur nëse do të zbatojt ligji, por, por, por në këtë vënd... Ju e dini e për për duhet të marrës kusderat që mundodit Në këtë vënd dhe ku dhe ka gjyshtarë si uh, zhukri, pritet edhe surpriza uh, të, të tila, pra nuk do ishte të qudi një surpriz e tilë, por uh, sa kotë egzistoj partia demokratike, unë përbesoj dhe se cili pre kolegve të mi që është në të njëtim pozicion si unë sot brënda partis demokratike, do t'jemi në partin demokratike, do t'japim kontributin ton pavarësisht, po themi nga karierat personale, në partin demokratike, do të punoj gjithmon për partin demokratike, do të votoj dhe do bëjtë thire për të votuar gjithmon për partin demokratike. Pra jo po thoni, në një rast të tjilë eventual, ju do të nuk do të kandidoni me kandidata alternativ, por do të mështenë si kandidata aktual që të kutuim qartë? unë personalisht do të votoj dhe mbështes gjithmonë kandidatët e partijës demokratiket Shqipëris. Cili do tjetë kandidati që konkuron në logën e partijës demokratiket Shqipëris, do të marë mbështetjen time dhe votën time. Kam vetëm një parakush që e kam thëmë publikisht dhe ati i shëndroj sa kot jemë në politikë, që në qofë se Zoti Berisha do tjetë në kryet partis demokratike, kandidat për kryeminister i Shqipëris, unë nuk do të kemë më, po themi, karrier politike brenda partis demokratike. Nuk do të pranoj të mbështes Zotin Berisha si kandidat për kryeminister. A mendoni që këpër tjetë një... Por, partin demokratike do të mbështes sa të kemë frymë, e kam thënë, është ajo parti që muam ka dhënë titullin sekretar i përgjithshëm i partis demokratike. I formalisht e formalishtë në banë jo. përmë, apo ja? Uh, po themi jo vetëm për shkak të raditës familjare, por dhe për shkak të këti borgji që unë i kam demokratve, nuk do të gjoni kur për meje, dhe nuk do, do të ndodhë kur që unë të jemë diku tjetër jash partis demokratike, pa varsish nga funksioni apo pozicioni, apo dhe nga karjera politike personale brënda partis. Po partia demokratike është partia ime dhe do të jetë gjithë jetën partia ime. Ka ju pëthoni që një parti demokratike me kuretarë se liberishëm, por jo kandidat për kure minister, është një opcion i pranushëm për ju? Jo, nuk e thash asë këtë. Uh, unë nuk e mbështë e zotin berisha për qënë kuretar uh, partia, dhe arsyet dihen tashmë janë uh, publike, uh, ka një uh, interes madhor, jo vetëm të partiz demokratike, por të Shqipëris, për të patur uh, një partneritet shkëllqyër me shtetet bashkurat Amerikës, Britaninë e madhe dhe bashkimin e uh, Europian, uh, dhe gjdo uh, qështje që cënon partneritetin me shtetet e bashkurat Amerikës, bashkimin e Europian dhe Britaninë e madhe, nuk mund të marrë kur uh, mbështetjen bështetjen uh, time. Po, në, në, sepse kam dëgjuar shpesh këto, këto sidomos të javët e fundit, kjo është një ide shumë e vjetër, në fakt që unë un personalisht e kam konsideruar të dëshpëruar mundësin që Zoti Berisha të të hiqet nga kandidimi për për kryeministër po tri vetëm njëfarë një kustod, pra një kujdestar i partizëm uratike nga pikpamja administrative dhe dhe politike. Besoj që është shpres shpres, është deluzion, besoj. Jo, rezultati është i njëjtë. Mm. Sali Berisha si kryeminisa e po një person një kukur, që taj, është kukull e zotit Berisha si kryeminisa si të njëtin rezultat, sëpse në qofë se dikush është aty edhe të rëzon në, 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 në gjdo moment që a i dëshiron, atër ti praktikish ke lidur fatin tënë si kryeminister me të njëtin individ. Por unë nuk e kam vetëm të kjo, e kam edhe për faktin se në, në vlerësimin tim, Për aqë analizë politike sa që unë bëj mm -hmm. dhe di uh, uh, të bëj, unë mendoj që partia demokratike duke patur një leadership uh, si Zoti Berisha, nuk është e afë përpërluar një alternativë dhe për të bërë një alternativë e besushme për shqiptarët që të fitoj zjedhjet e përgjithshme dhe të marë në dorë fatet e qeverisjes së vëndit. Ky është vlerësimi im, perceptimi im, analiza ime uh, politike. Nëse ndollë, unë uroj uh, që uh, demokratët të fitojnë, partia demokratike të fitojnë, por për aqë analisa që më bëjë, e shok të një skenar me 0% mundësi. Uh, ndërko që një leadership i ri i partiz demokratike, kam bindjen se nëse sot uh, në partin demokratike nuk do tishte uh, kjo situatë dhe partia demokratike do të kishte një leadership, një leadership të ri uh, të, të saj uh, legjitim, pa probleme me kushe ka vullën, si është vullëa e më rallë, sot Edi Rama nuk do t'ishtë në pushtet. Kjo është bindja ime. Uh, Pastaj, po t'a fusë analizën të në kontekst në vitit 2021, Kjo mund shpikojt e fakt në pëse i humë të zjedet, pas e Zoti Basha u konsiderua, <coughs> u perseptua, uh, nuk e di për fatë mirë për fatë, ke ishë posi një uh, kryes politike e Zotit Berisha. Shumë sot tonë, uh, dhe analistë dhe që kanë shënë kritik në e Zotit Basha, duke parë dhe rezultatet e 6 marsit të vitit kaluar, duke i krasuar në mënyrë proporcionale dhe me rezultatet e 25 prillit vitit të mjështë, e një tonë, hmm, ta një që rranë emocionet, ndoshta, Zotit Basha nuk është ka që sterë sa është pikturuar apo perceptuar, pasi në 25 prilit, partijet e moratike a rriti një rezultat jotë vogën, në bitë 20%, me i diferencë uh, jo të madhe nga rivali uh, kërësor, partia socialiste, dhe që një aliancë mundshme me një lësëi, ndoshta mund të kështë e sjell atë në pushtet. Ani nuk po i këthejmë atyre retanave pëse aliancë tuk ndodhi, po kam një pytje që në faktë është e ime, po dhe shumë vedave tjerë. Uh, ju fëpollë për një leadership të ri, uh, temit pa një losur, pa hjetë të të shkuarës partijës demokratike. A klasifikohet këtu, Zoti Basha, sepse po flitet shumë për një rikhtim të mund shumë t'i. Uh, sigur që kam ledzuar edhe kam uh, diskutuar edhe debatojmë edhe flasim uh, për këtë uh, qështje. Uh, Zoti Basha është tërhequr nga drejtimi i uh, Partis Demokratike si një zjedje personale e ti për të tërhequr nga mm. uh, drejtimi i Partis në funksion të zjedjes dhe bashkimit të uh, demokratëve. Uh, e kam thënë edhe më parë, pra nuk është një gjithë që e them për e të parë, sa sakon nuk kam dëshuar asgjë, unë nuk shof arsye për këthim pas në këtë diskutim. Ö, është larguar me vullnetin e ti të lirë për t'i hapur rrug një zidhje brënda partis demokratike, mungon tani, po themi, guri tjetër që realisht qështja apo problemi bërnda partiz demokratike të, të mirë të kështemar zidhe apo të marë zidhe, që është edhe të reqja e Zotit Berisha për të quar partin demokratike, për të fuqizuar dhe për të bërë atë një alternativ të besushme për shqiptarët dhe për të marë besimin e tyre. Për të këthyar tek një fjali sepse më të roqi vëmëndin, partia demokrati nuk i humbi zjedhjet e 25 prillit, diferenca që ju flisni bëhet fjalë vetëm për 30 vota në total me disë opozitës dhe mazhurancës, po ju keni të drejtë, por do duhet i referojemi edhe gjitha problematikave që ka evidentua raporti i OSOB e Odirit. Nuk ka ndodhur kur në 30 vite në Shqipëri që OSOB e Odirit vendosë si rekomandimi nëmër 2 prioritar të zjedhe garantimin e lirisë të zjedhjes. Që do të thotë cënimi i lirisë të zjedhjes në Shqipëri në zjedhe dhe 25 prilit, në nënkupton që në 25 pril nuk ka patur zjedje pra shqiptarët, nuk kanë qënë të lirë, dhe unë jam dëshmitar për këtë të pakëtën në qarkun tim që kam drejtuar në qarkun e Elbasanit, që shqiptarët, një piesë për tyre, nuk kanë qënë të lirë të zjedin për shkak kërcenimeve o intimidimit bandave, për shkak të blerjes votave, për shkak përdorimit burimeve shtetërore dhe gjitha këto janë të evidentuar në atë raport. Unë nuk përpjes në atë kategori që ka, po themi, mendime kontradiktore që kur duhet me godit edhirama në temi nga i vodit zjedit edhirama, se me edhirama nuk ka zjedjet lira, pastaj ku do duhet bëjmë beten brënda partis edhe të godasim lurëzim bashën, temi nuk na i vole Edi rama, po lurëzim basha ishte uh, i shqitur. Unë besoj vetëm njërën për këtyre dy, uh, uh, po themi, vlerësimeve, Edi rama dhe mekaniria ti uh, shtetrore e lidhur edhe me krimin organizuar, parate korupcionit edhe parat që vim nga vërndari kriminale, i voli zjedjet e 25 prillit 2021. Dhe për këto, mi afton të i raportit zyrë të artë o sobe o dirit. Do, të mbjude kapitullin politik për folju pak dhe për aktualitetin, pasi ju keni paditur, keni shuar një padi në spak ndaj kërë ministrit Rama lidur me zhvillimet më të fundit dhe për mundin e emrit i takime me një zyrë të lartë të bëjis të përfshirë në akuza për lobim pro-rusë. Ju të folët dhe besoj ishte një temi, një premtimi juaj politik, por edhe, edhe personal, kur tha që në rast se dhe temi gjukata të vendosi që logët në bedit grupimit Zotit Berisha, temi karriere juaj politike do të vetë ndërpritet, apo jo brënda partijës dhe muratike, do të mështenë si partijës dhe njerëz do të votoni prosaj, po nuk do të përfshieni më e, politikisht. Mund të athe me një fjallipëse? sepse unë nuk mund të themë shqiptarëve apo demokratëve një gjithë që nuk e besoj vetë. E unë nuk besoj që Zodhi Berisha është alternativa më e mirë për shqiptarët 32 vite pas i ka ardhur uh, demokracia. Po, këtu ka një problem, Zodhi Berisha. Dhe sako unë nuk e besoj vetë këto, nuk mund dalë dhe të mashtroj qytetarët shqiptarë. Pra, de, duat, është, jem është, i është fair, është duat jem i vërtet, duat jem i vërtet, pavarsisht pasoja që kjo mund të jetë në karrierën time politike. Po nuk plasim për karrierën të uaj politike, pasi ju jeni profesionisti lirë dhe mund të bashkëdojnë karrierën të uaj profesionale pa pas në lojë problemi. Kjo nuk ka për me më që rafjala. Kjo nuk ka për ndollur. Do vazhdojnë politike. Kjo s'ka diskutim. A? Kjo nuk ka diskutim. Pa ju me ndoni që do t'a fitonin fund bete janë kjo nuk ka diskutim. Ndajt vjetrës. Kjo nuk ka emër të përveç. Un besoj fort që e mira gjithmonë fiton mbi të keqen. Po po marrem gjithmonë, un jam gazetar dhe un mendoj gjithmonë në alternativën. Ti edhe ka gjithmonë një variant A, një variant B. Po. Ka gjë që variant i mirë, po dhe variant i keq. Un jam gjithmonë në mendimin të leta më le të flasë për variantin e keq. Variant i keq, them un në këtë rast, nuk do të ishte ndërprerje e karrierës personale të zotit Bardhi, Apo të Zotit Ali Beja, kolegës, me gjithë se nuk e pa. di nëse këtë duhet një vendim kolektiv, apo është vetëm vendimi ju e personal. Unë po them... Personalisht. Uh, Por, në rrasë të t'ishtë një shëndrim kolektiv, i bunet që më avsej sforcuar, i detyruar përshka këtë mbyllës e përsesit të përzënës që ka njësur uh, në jush nga ana e uh, Zotit Berisha dhe Kupit jo, dhe Kupit dhe Kupit dhe Kupit dhe Po ka njësur, pra se duan të jo heqin, të heqin kërësin e grupit, uh, të ju shmangin nga, nga primaret. Nuk është, ne për, kemi bërë Sigurisht që nuk do t'jeni listat e kandidatëve ka, për deputet. Që është e kalosh më rritë Zotit Berisha. Në fakt, jo, më është të ka to bura dhe gra brënda grupit parlamentar që kam vendosur të shëndrojnë Vajzdojnë bete pra, Disa da, vlerave dhe disa parime. Në emër të këtyre vlerave ju flasë. Uh, sepse këne pra, kemi bërë zjedhjen tonë. Dhe sondajët të të tregojnë. Me gjithë se ju keni majdur. Ka përpjekjet për ditë që grupimit Zotit Berisha për të joshur apo po, ja, janë aktiv, afruar janë aktiv. Uh, deputet për nga grupit. Por ato bura dhe gra brënda grupit parlamentare për sëris të këto duhet a them pavarësish baltës që hidhen bëtyre. Me të pa drejtë Mm. Pavarësisht presioneve, intimidimeve, mm. ö, joshjes e më kanë zjedhur vlerat dhe parimet. Dhe kjo, Sokol, ndodhë për herë të parë në politikën uh, shqiptare. Ne kemi parë njërës që ö, edhe kolektë të mi dhe më duhet ta themë sepse është revoltuse që sot janë në një qëndrim të saktuar dhe pas 3 ditës befas i shikon krasa liberishës. Kam proces verbalet të më padhën asë një shpegim publik. Dhe kjo, kjo është pra ti humpë në atë moment të gjithë besimin që mund të kenë qytetarët e këty. Ka proces